Prej 3 muaj trupi pajeti Arben Leshit i vrar brenda burgut të Peqinit ndodhet në morg, edhe pse prokuroria i ka hapur rrugë të rreqjes së kufomës dhe varroses së tij. Familjarët refuzojnë ta marrin trupin. Me dyshime se trupi që ndodhet në morg nuk i përket Arben Leshit, familjarët kërkojnë bërjen e testit të ADN-s. Prokuroria ka tentuar të identifikojë viktimën përmes gjurmëve të gishtave, proces i cili ka rezultuar i pamundur për shkak të kohës së gjatë që ka kaluar. Tashmë organi akuzës do të identifikojë viktimën duke krahasuar ADN-n me ato të motrës së tij. Pavarësisht procedurave, familjarët mësohet të refuzojnë varrimin nga frika e një akmarrje të mundshme. Arben Leshi ishte dënuar përjetësisht për vrasjen dhe më pas djegjen e Agim Hoxhës në Britaninë e Madhe në vitin 2012 pas kësaj ngjarje. Familja Leshi humbi edhe 4 pjestar. Edhe ai dyshohet se u vra për shkak të këtij kalvari akmarrje. Dyshimet janë se i dënuari përjetë Sokol Mjacaj ka marrë porosi nga Jashburgut për të vrarë Leshin, ekzekutim që e bëri me një pistolet të futur në ambientet e burgut të Peqinit.